On a quand même ce tatouage Guidon, Tim, on sait Bible en bétile de base. Le programme, je suis allé passer sur Perinin, dans les électorales de 2013. Mosha nuk është asgjë për të. 20 vjeç dhe tashmë do të jetë deputetja më e re në historinë e parlamentit shqiptar. Kejdi Mehmetaj që do të zëvendësojë ministren e integrimit Klajda Gjosha, pasi kjo e fundit la mandatin për t'u fokusuar punës në ekzekutiv. Për krah kolegëve deputet, 20 vjeçarja thotë se nuk ka frikë nga sfida e radhës, kur tashmë politika për të është kthyer në pasionin më të madh. Në një intervistë ekskluzive për një report, Kejdi Mehmetaj, e cila studion në vitin e tretë për inxhinieri ndërtimi, nuk fshe ëndrat që ja lejon mosha e saj e re për të ndihmuar tashmë si deputete në ndërtimin e Shqipërisë. Kur bisedon me të, kupton se është një vajzë inteligjente, me ëndrën dhe vullnetin e madh për të rritur brenda Lëvizjes Socialiste për Integrim dhe në pozicionin e deputetes. E kam akoma atë lëmshin e ndjesive të momentit parë kur e mora vesh, po ashtu e kam edhe këtë ditë akoma dhe më shumë. Kjo është edhe pak çështje fati. Unë e kam thënë edhe herë të tjera që në vendin tim dhe dua ta theksoj këtë gjë që në vendin tim mund të ishte kushdo prej antarëve të Lëvizjes Rinore për Integrim. Situata vjen e tillë në disa raste të caktuara që jemi atje ku duhet dhe kur duhet. Pa diskutim ndjej një sasi të madhe përgjegjësie për ta kryer në mënyrë më të mirë punën që më është caktuar, sepse si partia ime LSI-a, po ashtu edhe miqtë e mi të LRI-s, po ashtu edhe votuesit e LSI-s, më kanë dhënë një besim shumë të madh, cilin duhet ta përkthej në mënyrë më të mirë. U bën kohë, domethënë që vazhdimisht diskutohet për faktin që ministra do japin ndërhiqje nga mandati i tyre dhe e kam përgatitur veten me kalimin e kohës që do ta kem këtë detyrë. Kështu që nuk është se ishte, po them, emocioni i parë i momentit dhe dhe më thënë, isha përgatitur në një farë mase që do isha këtu dhe e prita më shumë qetësi. Përgatitja për këtë lloj bare që ju po flisni nuk ka për treshtur kur. Dhe më thënë, jo vetëm për mua, po besoj për çdo person që merret me politikë, çdo ditë përballet me gjëra të reja, për cilat duhet të mësohet dhe të bëj ballë dhe të ngrej çështjet, shqetësimet e qytetarëve, po ashtu të mbrojë ata, të marri vendimet më dura në emër të tyre. Të gjithë kur kemi qenë të vegjël, kemi shprehur dëshira, kemi pasur ëndra, kush do të bëhet astronaut, kush do të bëhet kërcimtar, kush tjetër matematician, dhe besoj që është shembulli më i mirë për të treguar që gjërat arrihen në qoftë se punon me pasion, punon me përgjegjshmëri, dhe mbi të gjitha gjen vendin e duhur ku të shprehësh aftësitë e tua. Pasuria më e madhe që një vend ka janë pikërisht të rinjtë. Dhe në qoftë se politika nuk mendon për ne, atëherë ne duhet bëhemi pjesë e politikës dhe të mendojmë për veten tonë për të realizuar një të ardhme më të mirë, ato ndryshime që ne kemi në mendje. Kështu që dua t'i ftoj të gjithë ata të rinj që për momentin e shohin politikën larg tyre, t'i hedhin sy, t'i kushtojnë vëmendje sepse është në dorë të tyre çdo ndryshim që ndodh në vendin tonë. Përpara 23 viteve ndryshimin e demokracisë në cilën ne jetojmë sot e bën pikërisht të rinjt. Dhe jemi ne të rinjt që kemi sjell çdo ndryshim në gjitha historitë, në gjitha kohët. Pse jo është prapë momenti jon për të sjellë gjërat e për të bërë ndryshe. E gjetëm në ambientet e godinës së Lëvizjes Socialiste për Integrim. Rregulloria e kuvendit ishte ajo me cilën po ndante minutat pak para intervistës. Nuk fshe faktin se ka shumë për të mësuar, por beson në vetvete se do t'ja dal, edhe pse e re në mosh. Duke qenë se për mua u bë viti 5 që jam aktive në jetën politike në vend, detyrimisht në këto 5 vite kam filluar ta njoh nga afër mënyrën se si funksionon parlamenti, edhe pse nuk kam qenë pjesë e saj dhe ndoshta se kisha menduar ndonjëherë që kaq shpejt do isha pjesë e parlamentit. Jam njohur me procedurat parlamentare, pa diskutim që ka rregulloren me mënyrën se si funksionojnë ligjet, miratimi i tyre, projekt ligjet, pra cilat janë detyrat e parlamentit, sepse puna e dikujt që merret me politikë është rreth parë me parlamentin. Kuptohet që këto kohë më është dashur të lexoj më shumë dhe në vazhdim akoma dhe më shumë. Për momentin po e lexoj edhe rregulloren që ju përmendët, me më shumë vëmendje se ç'ndoshta mund ta kisha lexuar më përpara. Kam besimin se me gjithë mbështetjen dhe të gjithë energjitë që unë marr nga gjithë miqtë e mi, po flas për ata të LSI-s,
pa diskutim që do bëjmë një punë të mirë. Fokusi im do jem pa diskutim të rinjt, pa diskutim çështje trinore. Kuptohet që jo se nuk do kem të bëj me çështjet e tjera, por ata janë prioriteti im dhe besoj se do t'i përfaqësoj me dinjitet. Në 2009 ajo u antarësua në lëvizjen rinore për integrim, si aktiviste dhe më pas si nënkryetare e saj. Në 2012 ajo u zgjodh antare e kryesisë lëvizjes socialiste për integrim, për të ardhur deri në zgjedhjet parlamentare të 23 qershorit, në vendin e 7 në listën e kandidatëve për deputet në qarkun e Tiranës. Gjithja e saj në postin e deputetes vjen sipas kodit zgjedhor, pasi nëse një deputet e femër duhet të heqë dorë nga mandati, atëherë vendin e saj e zë automatikisht femra e radhës në listën e asaj partie. Dhe ne rrezatojmë më shumë se të gjithë. Për këtë karrierë të shpejtë, ajo nuk ka një emër të veçantë që e ka mbështetur më fort brenda Lëvizjes Socialiste për Integrim. Kejdi Memeta e shprehet se të gjithë në LSI jemi si një familje. Ne këtu tek LSI jam fakti jemi si një familje madhe, nuk është se jemi kështu po them takohemi vetëm në rast të mbledhjes apo kur ka gjëra të caktuara për t'u anoncuar, ne jemi gjithkohës në kontakt me njëri tjetrit. Zoti Meta më ka uruar ditën që u bë ndrimi i mandatit, po ashtu të gjithë pjesa tjetër. Deputetja më e re e parlamentit e mbylli intervistën me shpresën se do t'i arritë jetë zonja përball kolegëve të tjerë, e ndërsa lë lëvizjen socialiste për integrim. Një rrugë tjetër plot surpriza e pret, e për këtë ajo thotë se është gati.